Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Të flitet për rimëkëmbjen ekonomike pas pandemisë thuhet të jetë kogja e vështirë për Republikën e Kosovës. Arsyet janë të shumta. Për angazhimin e institucioneve tona dhe gjetjen e alternativave do të bisedojmë sonte me mysafirët e ftuar në studio. Sonte në studio kem zonjën Rozeta Hajdari, ministre ekonomisë, punësimit, tregtisë, industrisë, ndërmarrësisë dhe investimeve strategjike. Mirë se erdhe zonja ministre. Kemi zonjën Linda Shala, nga dhoma ekonomike e grave të Kosovës G7 dhe ndërmarrëse. Mirë se erdhe Linda. Përshëndetje Zili. Me ne sonte është edhe Astrid Panxha, drejtori i klubit prodhuesve të Kosovës. Mirë se erdhe zoti Panxha. Kemi edhe zonjën Besa Zogaj, drejtoreshe e Institutit për Ekonomi dhe Tregti të Lirë. Mirë se erdhe zonja Besa. Faleminderit që jeni sonte këtu të diskutojmë për rimëkëmbjen ekonomike pas pandemisë. Zonja ministre, është vlerësimi i përgjithshëm se koronavirusi po lë pasoja në ekonominë kosovare. A ka ndonjë vlerësim të përafërt në këtë periudhë se në çfarë faze jemi duke kaluar këto pasoja? Po, përshëndetje gjithëve, përshëndetje publikut. Në nivel të ministris, për atë sa kemi marrë informata me konsultim gjithë përfshirës, me komunitetin e bizneseve, po ashtu me bizneset direkt, ka informata se kemi humbje ekonomike, përkatësisht në sektor të cilët janë mbyllur, sidomos sektori ndërtimtarisë, sektori ndërtimtar i gastronomisë, tregtia me pakicet e tjera. Por realisht të marrim humbjet ekonomike në të hyra, në aspektin e të hyrave është pak e vështirë të marrim një statistik të përditësuar reale, për shkak se i kemi ndryshuar deklarimin e tatimeve në sistemin ATK, EDI sistemin, dhe do tjetë shumë e vështirë diri me datën 15 maj që të kuptojmë sa vërtet kanë ndërmarit të hyra, humbje në të hyra, por në anën tjetër kemi një pasqyrë për aplikimin në masat e pak ose emergjensës fiskale, respektivisht masat që janë masat tredhet e tjera për bizneset, kuptohet një numër i mirë, një numër mund të them shumë i madhë, i kontratave që janë deklaru, do më thonë, për përkrahjen e masës 3, respektivisht për përkrahjen e masës 4. Sot i kom sjell edhe statistikat me vete që mund t'i lexoj se sa konkret është numri i këtyre punë kërkuzve, jo për kontratat që janë shkput dhe punëtor që aplikojnë për masën 3, respektivisht ose masën 4, ose masën, më falë, 4 është për ndërmarrje publike, po janë edhe masa tjera. Mund t'i lexoj. Dhe më nështë pak para një gjysmore që e mora nga sistemi ATK. Kja është vetë një informat reale. Dhe më hanë se s'kemi shumë informata për të hyrat se sa e në zvuglu, kemi informata për aplikimet në masat e pakos fiskale emergjente. Nga kategorit të ndryshme që janë respektivisht që aplikojnë për masën 3, që përfshin edhe bizneset aktive dhe të vetë punësuarit, kemi gjithsejt aplikues të punëtorve që kanë kërku kërkesa për kompenzim 14.946.977, kurse për kategorin B, që janë aplikues për masën 14, dhe më hënë këta janë punëtorë që kanë shkputje kontrate, janë 1.549 punëtorë. Për kategorin C, që aplikon për masën 8, pra kontratat e reja në tërtimtari që janë formalizu tani si kontratat e reja, dhe më një kemi mundësu për mes sistemit ATK EDI sistemit që të aplikojnë, thjesht formalizohen këta punëtor të sektorve jo formal, respektivisht në tërtimtaria dhe të tjera, janë gjithsejt 12.291 punëtor që kanë aplikuar për kompenzim. Po ashtu, kemi edhe punëtorët ose marketet që aplikojnë për masën 7, pra këtu është vlera 100 euro kompenzim, të punëtorët e marketeve, këtu janë gjithsej 16.360 punëtorë, pra totali është në vlerë të 177.133 punëtorë që kanë aplikuar në sistemin ATK për përkrahjen e rrogave të tyre. Kja është, të më thonë, informat nga sotë, dhe nga këtu e kuptojmë se si është gjendja.
Kemi edhe informata tjera nga agjensioni i punësimit që janë si punëtorë që kërkojnë punët, ajo është si kontinuitet, por unë bazohem më shumë në këtë në lidhje me ekonominë e bizneset. Sot kjo është informacioni fundit që ka dalë gjatë ditës sot më nga administrata tatimore e Kosovës. Zoti Panxha, ju jeni në afër bizneseve, zakonisht bisedoni me ta, keni bërë hulumtimet e shumë ta gjatë kësaj periudhe. Cili është dami i shkaktuar bizneseve gjatë kësaj periudhe? Dami është shumë fesh, dhe thëtë, tashtë masat që ndërmarë për mbrojtjen e shëndetin publik kam pas ndikim në ekonomi, jo vetëm Kosovë, po në se cilin vend që i ka miratu këto masa, ka pas ndikim ekonomik. Për shembull, sektorin e prodhimit, ka shumë kompani që kanë humb një pjesë të mirë tregut, për shkak që tregu nuk ka ekzistu ma. Dhe thëtë, jo, me mbylljen e sektorit gastronomisë për shembull, sektor që konsumon relativisht shumë produkte, një pjesë e mirë e tregut nuk funksionon më. Po pastaj kemi pas edhe kompani prodhuese që kanë, që thonë, çdo fatkeqësi ka edhe një të mirë, ka pas që kanë qenë sektorin e prodhimeve të produkteve dezinfektuese, barnave, shumë gjana tjera që kanë pas letrave higjienike që kanë pas rritje jashtëzakonisht të madhe në periudhën e pandemisë. Do të thotë që po nëse shikojmë në përgjithësi ka dëmë në ekonomi. Po tash me masat fazën e parë masave emergjente do të thotë një pjesë e këtij dëmi do të rikuperohet, po prapë se prapë nuk asnjë shtet, as Kosova nuk ka mundësi financiare që të kompenzon gjithë dëmin që është shkaktuar. Do të thotë se është dëm enorm. Kërkohet kohën e humbur, do të thotë që po qëllimi është si ta ndalojmë këtë rramjen ekonomike. Tash, lajmi mirë është që ne kemi fillu të hapemi nësa i përket masave letësuse tash, me 18 është faza e dytë që fillon, ku hapet edhe një sektor i bizneseve, po është lajmi mirë për sektort të ndryshëm, po tash është shumë e rëndësi që faza e dytë e programit për rrimë këmbje të dizajnohet sa ma shpejt dhe të fillohet të implementohet. Ne do të kemi një vit vështirë vitin 2020 dhe unë e besoj që pa marë parasysh ne e dim që kur ka fillu kjo pandemi, për fatkeq nuk e dim kur do të përfundon. Edhe për këtë asoj, çfarëdo masa që miraton, planifikon, nuk do të jenë gjithmonë adekuate sepse rrethanat po ndryshojnë. Ne duhet të jemi agjil, duhet të përshtatemi rrethanave. Pra po them, për fat keq, Kosovën ne ka nxënë pandemia me në shkallë të lartë të informalitetit. Tash kemi shumë biznese që nga sektori i gastronomisë unë gjithmonë kom pas ankesa, kom thënë në Shqipëni shkon me një fshat të vogël të japin kuponin fiskal, me në Maqedoni njëjtë, në Prishtinë, mes Prishtinës nuk të kanë jap kupon fiskal. Tash është jo korrekte, kur këto biznese mas nëna gjuhën, thonë qeveria s'po na animon me. Po, qëse ti nuk e ke pagu tatimin në kohë, nuk do t'jen listën e patisë në kemë. Atëre, pse une që kom pagu gjithmonë tatimi mbulu humbjet e tua, se ti ke vendosë mësë me deklaru. Mësë me deklaru qarkullimin, mësë me deklaru fitimin edhe shumë gjana tjera. Si kur ne t'kishim pas sektori jo formal, shumë atë vogël se 20% ekonomisë, edhe pozita financiare e qeverisë tonë kishë qenë shumë ma e shëndosh, që të ndihmon sektorin privat. Tash nuk mundemi me kthy kohën, po duhet të mësojmë nga kjo. Do të mësojmë që pas kësaj pandemie, tatimin duhet ta paguajmë gjithë, sepse pagesa tatimit është si një lloj sigurie, si një policë sigurimit që kur na ndodhen fatkeqësi të tilla, atëherë ato mjete na i marrin prapë pi qeverisë. Po, unë prapë dhëm, ne duhet të punojmë së bashku, se cili do të me sakrifiku nga pak, nuk mundemi paga që fëse pagu 800 euro, nuk mundet të paguat prap 800 euro pritet nga qeveria të mirët, po të njëtë në ko, faza arrimë këmbjes duhet të jetë e dizajnume që ato mjetë shkojnë në sektorin formal, në sektorin ku ka potencial të madhë, ku mund të ndryshohet edhe struktura ekonomike e Kosovës, të kthehemi nga një ekonomi importuese, të përkrahen prodhimet që të zgjerojnë gamën e produkteve, të zgjerojnë kapacitetet prodhuese dhe të shikojmë mundësitë se mos harojmë
Bashkimi Evropian do të thotë me prishjen e zinxhirit të furnizimit, zinxhirin që e kanë pas me Azi, atëherë janë duke shikuar tregje të reja. Në këtë aspekt Kosova mundet me luajtë një rol jashtëzakonisht mirë. Zonja Linda, kur flasim, ju përfaqësoni dhomën ekonomike të grave të Kosovës, gështat dhe natyrisht vetjeni ndërmarrëse. Si ishte kjo periudhë për ju dhe natyrisht për ato gra të cilat janë ndërmarrëse sikur ju? Mendoj që përpara vetes e kemi pas dhe do të vazhdojmë ta kemi një sfidë jashtëzakonisht madhe që ka të bëjë me në një të luftojmë virusin, por në anën tjetër edhe krizën ekonomike, sepse jo veç Kosova, po është mëse tashmë e dëshmuar se e gjithë bota, shumica, posaçërisht Evropa, po edhe Amerika, po hynë një fazë të recesionit. Parametrat e organizatave ndërkombëtare botërore po tregojnë që kjo krizë do të jetë me të vërtet e përmasave edhe më të mëdha se që ka qenë është ta kriza vitit 2008, po krahasohet me kohën e recesionit të vërtet viteve 1930, do më thonë është diçka me të vërtet e papritshme, e cila i ka ndodhë krejt botës, por nga ka ndodhë dhe neve. Blokimi, mbyllja, kufizimi, mosgjullimi e aktiviteteve për 2 muaj është mosë normalit se ndikon në mirëqenjen edhe në funksionimin e një biznesi. Unë pak para pandemisë kemi pas një debat që e patëm ngrit për komunat e cilat e kufizojshin punën e bizneseve të djelave dhe besëm që një djele ose 52 djele në vjetë me ato masa paraqitëshin rezik për biznesin, e lemo në lidhje kur përmbi 2 muaj bizneset nuk punojnë. Rëmja ekonomike do të ketë, edhe një optimizm që nështë adikun përshohim menoj që nuk në banë mirë, duhet me qenë realist. Në projekcionit matë mira, na e kemi me pasë rëmjën ekonomike dikun deri 6%, edhe që është rami shumë e madhe për neve, kur je ekonomie vogël, edhe kur je ekonomie bresht, edhe kur çdo lëvizje tregut ndikon në biznese. Kemi problem me shumë sektor, në më dhona kemi fillu hapjen, hapja duhet me qene nga dalt, fakt është përshkaqe shëndetsore, por me faktit që po hapemi gradualisht, kjo nuk do këtë thotë që na kemi më këthy në gjendjen e 14 marsit të 2020-ës. Pasojat janë, do me thonë, ka me vytë ko deri sa kjo ekonomi mundet me u rikoperu. Në kuadrë të gjithë kësaj kompanive, bizneseve, dvoglat, mdhat, mesme, sepse realisht na kretë janë të lidhën njëri me tjetërin edhe nuk mundet dikush me pas dame, dikush mos me pas dame. Në princip, krejt janë të afektum të gjitha bizneset, kush më shumë e kush më pak. Nga masës që janë marë nga pandemia, sigurisht se aty më të prekunat edhe më dëmtumet definitivisht me pas të gjitha analizave, edhe në bas të analizës e fundit që e ka bërë UNDP-a bashkë për sektorin e grave, del që është sektori i biznesit të grave, për faktin se luftimi me pandemin e ka pas një kuptim që janë byllë bizneset, aktivitetet, por në të njëjtë anë janë byllë edhe shkollat, janë byllë edhe qerdhet, janë byllë edhe transporti, edhe shumë faktor për kujdesi për më të moshuarit. Krejt këta faktor ka ndiku që realisht gruaja në këtë luft me krizën ekonomike ka me pas prap një bartë madhe. Numëri bizneseve në Kosovë që menagjohen nga gratë, dhe që nga gratë është shumë i vogël, janë kryesisht mikrobiznese. Dikush ka vlerësim që këto mikrobiznese edhe mund të gjallënohen më letë, por unë besoj se këto bashkëpse janë që është shumë të vogla janë edhe shumë letë mund të fiken, prandaj edhe në gjatë gjithë këtyre ditve në angazhime të ODA-ve edhe në takime që kemi pas me ministrin, me ministration edhe me ministrin e financave, po insistojmë me organizatat ndërkombëtare, bugjetore, bankën botërore, IBRD-n, po kërkojmë një support edhe një përkraje të veçantë për biznesin e grave. Ajo që farë duhet gjithë me pas qartë, krizën ekonomike e kemi këtu, na duhet me marë masa, si kurse që kemi marë masa për me shpëtu nga pandemia, me të njëjtën fuqi edhe me të njëjtën vullnet, na duhet me marë masat edhe për me shpëtu ekonominë e vendit.
Edhe kështu bizneset e grave në numër janë të pak diku zyrtarisht regjistruara rreth 19% po, gjeni, nëse zgaboj bizneset si pas statistikave, do me thonë nga... Nëse humbjet janë kështë të mdha gjatë kësaj periudhe, atëherë... Janë, do me thonë janë 19%, po unë mendoj që janë edhe ma pak, sepse në evidenca janë të gjitha gratë evident, që kanë pronare gratë. Por ajo që ka është me rëndësi, mendoj që duhet më bëhet dhe një selektim tjetër nga regjistrimi i ARBK-s, se aty figurojnë edhe biznese të cilat mo nuk janë aktive. Edhe mendoj që tu e marë parasysh një trend të mbylljes së bizneseve, unë mendoj që statistika reale e bizneseve të grave në Kosovë nuk mundet me hypë për mbi 8%, po me një analist thjesht unë mendoj që mundet me u bo, po ajo çfarë qëndron është se 98% të bizneseve të grave të regjistruara janë mikrobiznese dhe bizneset vogla. Edhe në mesin e tyre është një numër i madh i bizneseve që i kategorizohen si vetë punësuar, dhe më thonë me njëtë punësuar. Zonja Besa, nga institutit, cilat janë dënat e fundit saj për këtë saj gjendje, flasim për bizneset gjithmonë dhe për humbje që i kanë pasur gjatë kësaj periudhe? Përderisa disa përfaqësues të organizatave të bizneseve kanë bërë hulumtime në përgjithësi për sektorin privat, ne si Institut për Ekonomi Tregut Lirë, si Think Tank, kemi vlerësu që më mirë të fokusohemi në sektor të cilët me të vërtet kanë pasur rëmje dhe dëme më të mëdha, të cilët edhe në anën tjetër janë edhe sektor shumë të rëndësishëm për ekonominë e Kosovës, që ndikojnë për shembull sektori i gastronomisë, sektori i patundshmërisë, për shembull patundshmërisë ndikon në bruto produktin vendor ndikon rreth 15%, ka numër të madh të punëtorëve, janë taksa pagues, dhe kështu që kemi identifikuar dy sektor, këta dy sektor, gastronomia dhe palyshmërinë, kemi bërë hulumtime në darës me shoqata që i përfasojnë këto bizneset për me matë edhe me vlerësu dëmë që janë shkaktu. Mund të i referohen disa prej konkludimeve që kemi bërë, për shembull prej 75% të bizneseve të cilat kanë deklaru, bizneseve investuese, kompanive ndërtuese apo investuese në tregun e palyshmërisë, thonë që 75% prej tyre në këtë periudhë pra nuk kanë reduktu punën në mënyrë të plotë, e cila ndikon edhe në rënien e ofertës për këtë sektor. Pastaj gjithashtu kjo ka pandemia ka reflektua dhe në rënjën e shqitjes, në rënjën e kërkesës për prona të paluqme. Për shembull, bizneset të cilat nëse krahasohen me dhënat e vitit kaluar, periudhën e njëjtë, 83% e tyre janë deklaru që në periudhën e njëjtë kanë shitur dhe 1 deri në 10 prona, ndërka që këtë periudhë nuk kanë shitur fare, gjë që kanë ndiku pra edhe kjo dëmton biznesin, apo në anën tjetër 75% e tyre kanë deklaru se ka ra oferta, rëmje e ofertës, edhe në anën tjetër ndikon edhe në rënjën e çmimit. Për këtë hulumtim, për ta vlerësu se sa është kërkesë, a ka ndikuar dhe në rënjën e kërkesës nga qytetarë të ndryshëm, persona fizike dhe juridikë, kemi bërë edhe hulumtim tjetër edhe me këta persona për me identifiku sa ka pas interesime dhe plane për me investu në palyshmëri, del që 83% e respondentëve thonë që kanë pas plane me investu, sidomos të rinjët, mirë po për shkak të pandemisë, për shkak të pasigurisë që mund të humbin vendin e punës, pra kërkesa ka ra. E sidomos një goditje më të madhe merë komuna e Prishtinës, ashtu si pas të dhënave. Ndërkaq nëse i referohemi hulumtimit tjetër me sektorin e gastronomisë, e cila mendoj që ka goditur më shumë dhe do të vazhdojnë deri në fund të vitit, si edhe disa nën sektor të këtij sektori, do të kenë goditje më të madhe për shkak distancës sociale, për shkak të frikës së qytetarëve mos të vizitojnë restoranet, barët, diskoteka, sallat e dasme e tjera. Ky sektor me të vërtetë është goditur shumë.
rënja e qarkullimit 97% e tyre deklaron që nuk kanë pas qarkullim, vetëm 2.3% e tyre kanë pasur mundësi, sepse kanë pas natyrën e punës apo veprimtarisë e tyre që ofrojnë shërbime përmes shpërndarjes, e cila edhe për kundër faktit që kanë pas një qarkullim modest, me gjithat nuk ka mundësuar që nuk mundësën bijetesën e tyre financiare. Mbi 70% e tyre kanë obligime financiare që nuk kanë mundësi për shkak të mos qarkullimit, nuk kanë likuiditet për me imbulu. Pjesa tjetër, po ashtu një, nuk e kam sakt, po dikun mbi 70% kanë kredi, kanë marë për shembull, sidomos të salat darsmave, kanë bërë investime se kanë pritë sezonin e pranveror veror, su që është një, me të vërtet një mungese likuiditetit për këta dy sektorë. Po, zonja ministra, pritet që qeveria me bën një hulumtim më në detaj rreth humbjeve ekonomike gjatë kohës e pandemisë, në mënyrë që tjetë si bazë për të ditur ku duhet për të intervenuar, apo mënyrat se si duhet intervenuar në rrimë këmbjen ekonomike? Po, pikërisht. Edhe jemi shumë mirë njohës prej se cilit akter nga sektori privat që ndihmon me dhëna, si kur zonja Besa sot. Ne për pos pakos së parë që jemi duke ndihmu biznesin në qira, në humbjet e tyre me kontrata me punëtor, po ashtu dhe në likuiditet. Pakoja e dytë, ajo e para ishte ofër 189.000 euro, që 53% është direkt për krahjet e biznesit. Disa prej masave që janë 3-4 masa janë direkt për biznesit, por në pakon e dytë, ne mendojmë tjetë shumë fishma e madhe për përkrahjet e bizneset, dhe këtu do të përfshihet edhe programi për i veçant pikërisht për bizneset e grave. Do tjetë programi i veçant për prodhuesit, do tjetë programi i veçant po ashtu për bizneset që do të kenë potencial për eksport, bizneset që kanë potencialin për ndikim në ekonomi, pikrisht për rime kembi ekonomike, edhe pse fjallë rënd pak të thirim rime kembi ekonomike, se nuk kemi ra krejt për tokë që thirim rime kembi ekonomike, për humbje kemi, janë fakte. Pikrisht të regon indikatori kur dalën vizit, edhe isho biznesin këtë rast Elnor, që ishim në vizit me klubin e prodhuzve, dhe aty e vrejtëm që linja e virës, prodhimit virës nuk funksionon, përshkak se gastronomia është mbyllur, pra kemi si zingjirë humbje që ndikon, ndoshta gastronomia mbyllet, por në atë rast i ndikon edhe prodhimi e prodhuesit të birës ose të artikujve tjerë ushqimor. Kështu që kjo është krejt si zingjirë që ndikon në ekonomi dhe ne duhet të kemi parasysh që të ndihmojmë këto biznese dhe të kemi edhe analiza tutje. T'ju informoj për rrugën se si e kemi inicu për këtë analizë dhe për këtë punë, për pos e këshilit komtarë, që është për zhvillim ekonomik, që është trup këshil dhënësit e qeveria, me pjesëmarje nga sektori privat, nga akteret e sektorit privat, kemi kryu edhe një grup koordinuese që do të merë tutje inpute nga akteret e sektorit privat, pikrisht nga udat ekonomike, nga shoqatat industriale e tjera, të gjitha anketat e tyre do të merën parasysh, të gjitha inputet dhe sugjerimet, por në nivelin e kabinetit ministris kemi edhe grupin punues që punon me departamentet e tregtis, industris dhe departamentet e politikave, zhvillimit politikave për programin ekonomik. Edhe aty një grup punues është që mundohet të gjitha të dhënat statistikore që i mbledhim nga gjitha akteret të analizoj dhe të sjell një pikturë qartë se ku i kemi potencialet, po ashtu dhe ku i kemi humbjet ekonomike. Sot, për shembull, isha me zëvendësministrin në diskutim se sa konkret kemi marrë dhëna prej departamentit industrisë dhe aty shohim shumë statistikat mira që japin një informim se ku është sektori dhe me cilin potencial është sektori, pikrisht prodhimi ose përpunimi e të tjerë. Ku ishte, mund të dim, para përsisht gjatë? Ishte në përpunim e si për statistika, për ishin duke umbledh statistikat nga departamenti i industrisë e cila e ka një trup po ashtu të koordinimit me shoqatat industriale. Dhe nga këtu pritet takimi i tutjeshëm me shoqatat industriale që t'japin inputet e tyre të nëndihmojnë, të identifikojmë të gjitha humbjet që i kanë këto industri. Kemi respektivisht shoqatën e drurit, industria e drurit, industria tekstilit, industria e metalit, të gjitha tjerat. Të gjithë do t'i ftojmë në nivel të ministrisë, po ashtu edhe nivel të këshillit, si trup këshill dhënëse të këshillit kombëtar, por tutje është edhe Ministria e Financave dhe transfereve që ka kryu grupin
punuës në lidhje me mbështetjen financiare për rimëkembi ekonomike, ku aty përfshihet si në grup punuës përfshihet edhe Banka Qendrore e Kosovës, Ministria e Financave, Ministria e Jon, Ekonomisë, Tregtisë, Punësimit, Industrisë, Ndërmarrësisë, Investimeve Strategjike, po ashtu edhe ekspert të jashtëm dhe përfaqësues nga odat ekonomike. Kështu që në shumë palë që pëmundohemi të identifikojmë, të mbledhim informata, mendoj që kjo na ndihmon shumë që të dizajnojmë një pako sa më gjithëpërfshirëse. Jo pako që mund të largoj dike nga fusha e biznesit, por të jetë një pako sa më gjithëpërfshirëse, pako që do të ketë parasysh edhe bizneset e vogla mikro, por jo vetëm bizneset e mëdha ose bizneset që kanë potencial industrie pa tjetër që duhet të ndihmojmë, por jo t'i largojmë edhe bizneset që janë të vogla dhe mikro, sepse jemi të vedishëm se 90% ndërmarrjeve në Kosovë janë mikro. Prandaj duhet një analizë mirë, duhet jo të shkojmë shablon ose blanko për gjithë, por duhet kemi një analizë mirë që ti mos t'i ekskludojmë ose mos t'i përjashtojmë edhe bizneset që kanë mundësi për zhvillim. Në këtë rast mund të përmendet edhe sektori i turizmit, sektori po ashtu i ICT-s që është me një potencial jashtëzakonisht mirë, por që mund të jenë start-ups të voglat, mund të jenë bizneset që kanë ndoshta 2-3 të rinj, po jo më shumë, por megjithatë është një potencial që duhet ta ndihmojmë. Posaçërisht për programin e grave, me që e di që ke shumë tema në këtë program në start-ups, do të mundohemi që ndihmen që do t'ju japim programit për bizneset e grave, qeveria të konsideroj, të analizoj edhe mundësin e mbulimit të shpenzimit të tyre ose të interesit të kamatës që do të marrin ndoshta në këtë rast hua marrje. Qeveria ndoshta do të mundohet, por ende nuk mund të garantoj, por jemi duke e shqyrtuar mundësin se sa qeveria mundet me ndihmu direkt bizneset e grave edhe në shlyrjen e interesit për hua marrje. Po, dihet pra përsisht sa do të jetë fondi financiar për pakon e dytë e cila tashmë është duke u dizajnuar dhe a do të ketë kritere për biznese cilat do të ndihmojnë në kuadër të pakos e dytë? Sa do të jetë shumë fish më e madhe se kjo që e kemi dhënë në pakon fiskale, por s'dua të shohem numra, s'dua të rrispritje pa ardhur në analizë konkrete me mundësit që do t'i thithim nga bankat, po ashtu edhe nga mundësit tjera që i kemi nga bugjeti Kosovës, nëse në ka mbet në do një mundësi, por besoj që do t'i kombinojmë këto mundësi, por kryesisht qëlimi është që të përkrahim likuiditetin e bizneseve të cilat kanë humbur gjatë kohës pandemisë. Dhe në rastin tjetër do të shikojmë se sa bankat mund të ofrojnë këtë mundësi për mbulimin e likuiditetit të bizneseve, dhe paketa duhet jetë shumë fishme e madhe se sa paketa e parë fiskale emergjente, sepse ajo ka qenë fiskale emergjente jo direkt vetëm për biznese, edhe pse 53% e pakës është direkt për bizneset, për likuiditet, për punëtor, për qira dhe të tjera. Kështu që mendoj kjo është direkt ekskluzive vetëm për biznese. Dhe kjo pako e dytë duhet jetë shumë fish më e madhe se pako e parë fiskale emergjente. Po, zonja Linda, si komentoni këto iniciativa qeverisë? Pako e parë emergjente definitivisht është pako e cila ka ndihmu, po është e pakt. Do të thonë, sepse na kemi arë në situatë që kemi mbi 170.000 punëtorë që kanë apliku për pagë për 170 euro dhe realisht atyre për 2 muajt na kemi ramje të hyrave tëre, edhe normal shtimin e pasigurisë. Pakoja, ajo automatikisht ndikon edhe me qarkullimin e parave në treg. Në më tonë edhe me fakti që kemi këtë hapun, kemi fillu me hap ekonomin, faktikisht ekonomia ka mungesë parave. Likviditeti i kompanive, i bizneseve, i individve tash, është kara. Edhe na tash, në aspektin ekonomik duhet me ndiku në qatë likviditet të kompanive, të individve për me mujtë me fut paranë në treg edhe për me fillu paraja me qarkullu, sepse realisht forca e paras është në qarkullim. Fakti, pak na si oda e kemi kërku që pagesa me qenë ma e madhe, nuk është, s'ka pas mundësi, neve kemi sot hala punëtorë që presin me marë qatë 170 euro edhe për muajin maj, mendoj që duhet sa ma shpejt me reagu me pakon e fuqishme, edhe unë përpajtona me ju e ministre që ajo shprejari me këmbje si së kam pëlqen, se shumë defetiste,
do më thonë, me pakon e arshme, e cila nuk ka me qenë pako sociale, po me qenë një pako e fuqishme, mendoj që nuk o koha me kursy, nuk o koha me kalkulu, duhet me i gjetë ku janë e ku si janë ato pare, që thamune, edhe me investu në ekonominë e vendit. Tu i kështë parë reagimet e shteteve për rreth edhe vendeve të ndaja, do më thonë reagimi tyne me pare dhe me mjetet për ruajtjen e ekonomisë së vendit, sillet prej 10-20% të brutot GDP-së të një vendi. Edhe nëse Kosova e ka dikon 8 miliarde gjysë në vitin 2019, si pas statistikave të hyrat e përgjithshme bruto për vit, atëherë mënoj që pako e alshme, spako duhet me qenë me 800 milion euro. Unë e kom propozu dhe ma herët edhe në diskutime që kemi pas që këtu duhet definitivisht me hynë një partneritet me bankat komerciali në Kosovë, sepse na i kemi bankat të cilat janë super likvide, kanë pare. Si pas guvernatorit të bankës i kanë përmi 1 miliard e 200 milion euro të paplasume në treg. Do me thonë aty duhet me gjithë një modalitet që një piese atyre parave në përmjet kredive të ju ofronë bizneseve për me siguru likviditetin e tyre. Por në këtë rast, o shumë do me thonë se që shteti me dalë si garantor, po se po me marë përsi për interesin, sepse duhet me siguru edhe likviditetin e bankave dhe funksionimin e tyre, sepse nuk guxojmë ta rezikojmë edhe sistemin bankar, i cili është në bështetës i një zhvillimit ekonomik një vendi, por tash duhet me marë përsi për shteti për krah me dalë dhe me garantu për qëto biznese edhe për qëto për një qytetarët e vetë. Nuk kisha hargju energjie për shoqë që shumë po folim për bizneset të cilat nuk kanë pagu tatime, nuk janë legale, kanë bo keqë përdorime. Shumica e bizneseve në Kosovë, shumica, janë bizneset të cilat kanë vepru me aktivitet duke i respektu regulat. Dhe mendoj që fokusi dhe energjia duhet me qenë me u ndihmu që aty një bizneseve që kanë qenë në regullë dhe që maksimalisht e kanë respektu regullat, e kanë pagu tatimet, i kanë pas kontratat me punëtor, edhe mos me edhe tash fakti që një biznes, 2 ose 3, nuk kanë punu që është duhet, kanë pas mos me qenë debat edhe tem e trajtimit të nesër të pak ose arshme të qeverisë. Fokusi duhet me qenë nëmbri bëkëmbje në ekonomisë edhe pa përmendimin tim, pa u marrë me ato, ju si kanë deklaru, i kanë deklaru. Ata që i kanë deklaru, që ajo është baza. Na e kemi ko gjatë mirë raportimin atë kë, do me thonë, qashtja likuiditetit bizneseve shumë letë mundet sot me u krahasu edhe me një klik mundet me u pa raporti që e kanë pas shyrat në vitin, për vitin, për fazën, për periudën e caktuar në vitin e 12 edhe periudën e caktuar për vitin 2020. Do me thonë, edhe nëse tash shteti nuk duhet me para gjyku asë një biznes, edhe mendoj se tash duhet me dalë në krasë se cilit, me mundësi që ka në basë të letrave që i ka, sepse nësë mujnë me para mendu tash, a i ki pasë edhe 10 punëtora si ki pasë, edhe gradualisht, do me thonë, me e shumë e rëndësishme me trajtu biznesin egzistus në Kosovë, por njëkosisht me gjithë edhe modalitetin, me orientu biznesin ekonominë e Kosovë andej, ku me dëvërtet ka me qenë konkurentë në tregun evropian edhe ku ka me dhonë mundësit ma treja për zhvillimin e këti vendi. Astrid, si komentoni ju iniciativat e qeverisë për të ndihmuar sektorin privat? Unë, që si marim statistika që 170.000 punëtor, do të thëtë, kanë apliku bizneset për 170.000 punëtor, i bjenë që dikun rrëtë 70% e punëtorve të sektorit privat kërkojnë ndim në paka. Do të 240.000 janë të deklarum në sektorin privat total. Kjo është një numër jashtë zakonisht i madhë. Do të që të regon që dikun rrëtë 70% e bizneseve janë vetëm në vështirësi financiare, në fazën e partë të mbyllës ekonomike që nga ka ndodhë. Ndërsa masat e qeverisë jënë planifikume për tavanin e lartë për 120.000. Dhe të 50.000 jënë ma shumë kanë apliku se që jënë fondet e qeverisë. Më starojmë që qeveria i ka nda dikun 20 milion euro për muin mars, 20 milion për muin prill. Dhe të ne vetë në fazën e pari kemi dikun munges qëfse gjitha aplikimet, po supozojni që në 70.000 aplikimi aprovohon, atëherë
ky fond do duhet të rritet. Kur fola në për sektorin jo formal, unë po i referohem vetëm qasjes që nuk mund të presim trajtim të njëjtë, dhe të firmave që kanë deklaru dhe kanë punu gjithmonë me letra dhe kërkojnë ndihmë, që është shumë legjitime, dhe firmat të cilat nuk kanë deklaru dhe presin trajtimin dhe ndihmën e qeverisë të jetë e njëjtë për të gjithë. Prandaj unë për neve është shumë e rëndësishme, sidomos sektori i prodhimit është sektori më formal në Kosovë sepse mas lehtë edhe kontrollohet se importon lëndën e parë dhe normativat edhe gjithë. Ne po them që është koha që të kuptojmë rëndësinë e formalizimit. Sepse në vështirësi të tilla atëherë kush ka qenë formal do të përfiton. Do të përfiton ndoshta edhe për qira, do të përfiton edhe për do të thotë për neve është shumë e rëndësishme që energji, po jo, është, po e kemi 40%. Ajo mandi është pak e tjetër, pak sociale. 40% e ekonomisë ka qenë, do të thotë, jo në sektorin jo formal. Kjo tregon edhe që kemi një ekonomi jashtëzakonisht brisht në Kosovë. Mos harrojmë para pandemisë, ne 90% e firmave në Kosovë janë firma të vogla ose mikro, që do të thotë shumica atyne kanë funksionuar në kufirin e mbijetesës. Dhe të të muin, për muaj kanë kalu në aspektin financiar. Edhe tash, ne kemi bërë një menaxhim jashtëzakonisht mirë sa i përket aspektit shëndetësor. Për fat keq që kemi vetëm 28 viktima, që prap janë humbje, po në krahasim me vendet tjera nuk kemi numër të madh të humbjeve në jetë të njerëzve. Ndërsa, sa i përket ekonomisë, edhe aty do të kemi viktima, themi kushtimisht viktima ekonomike. Nuk do të munden, pako mi mbulu edhe mi mbrojt se cilin biznes. Bizneset të cilat nuk janë menaxhu mirë para krizës, do të kemë vështirë. Duhet selektohen me ndonë këto? Jo, por në qëfëse nuk janë menaxhu si duhet, nga ona pronarit, nuk është udhëheq si duhet, ajo nuk mundet ashtë pakoja e qeverisë me pështu se cilin një ka një. Qëllimi është që të kemi një pako gjithë përfshirëse, pajtona me ministrë nuk gudzojmë të jemi shumë specifik me sektor, po kemi një zjarë për para neve, ne jemi zjarë feks, duhet me bëjt gjithë shkat që këtë zjarë me shumë. Sa shpejt dhe të bëjmë këta është në varet prej qeverisë, mos të arrojmë se në po flasim këtu, si kur i kemi aspektin politik, është do gjithë normale. Për fatë keq, ne shumë prej vendimeve që do të miratohen, si do mos borgji jashtëm që se vjen nga bankat botnore ose dikush tjetër, do të miratohet për mes parlamentit. Ne kemi një parlament jo funksional për momentin që nuk është duke miratu asë një vendim. Shtu që ne do të, për aspektit biznesit, ne kemi edhe këtë shqetësim. Është para problemit pandemisë, kemi edhe problemin politik që si do të miratohen disa prej vendimeve që sa do që egziston vullneti që të dizajnohet një pako e rimëkëmbjes, apo pako e shpëtimit, apo pako e zhvillimit ekonomik, si do si ta qujmë, është qështja se ku jemi me qështjen politike, kjo është mas shqetësimi maj madh për biznesin, është kjo, qka do ndodhë tre mujtë arshëm. A ka biznese cilat gjatë kësaj për ju dhe edhe kanë largu punëtor nga puna, sret? Flasim për këto cilat ju i përfaqësoni një farë mënyre kompanitë më dha produse në vendin tonë? Jo vetëm kompanitë më dha produse, po ka shumë, merë një restoran që ju kanë mbyllë dhe të tyrat komplet. Aji nuk ka rrugë dalje tjetër përveç me i largu punëtor për punës. Po, nga dhomë të ka raportime për kompanitë cilat ja u kanë dërprej mardanit të punës, kanë bosh kurtime të konsume. Kompanive për i referuam prak dy sektorve, dhe sektorit gastronomisë dhe sektorit të paluqëmërisë, janë detyru të i largojnë punëtor nga puna. Ka kompani që kanë pas mbi 10 punëtor, ma shumë se 10 punëtor, më pak se 10 punëtor janë detyru, shu që në qovë se kjo situatë vazhdojnë, është e pa mundshme që kanë mundësi për me i pagu pagat e punëtorve. Unë vërë që kësha shkru dhe një qështje, mos të arrojmë tash që një pjesë e mirë e tyrave të ekonomisë Kosovës ka nërë nga remitancët, diaspora. Diaspora është një të goditën në Gjermanie, në Austrije, në shumë vende ku. Kështu që edhe do të ndikon edhe në ulljen e remitancave, që është një burim, një tek për shumë familje në Kosovë. Pastaj do të këtë ndikim edhe në ardhjen
se edhe tyrat e turizmit në Kosovë kanë qenë relativisht të larta për shkak të diasporës. Kështu që neve na pret një vit jashtëzakonisht sfidus, edhe duhet të parashikojmë gjitha këto skenare dhe të përgatitemi që përveç pakos për ndihmesën e bizneseve, në asnjë mënyrë nuk guxojmë që të nalim investimet kapitale që i ka planifikuar qeveria. Ajo duhet të ndodhë gjithsesi për shkak të infuzionit që i nevojitet e ekonomisë së Kosovës. Po, zonja ministre? E vetëm deshta të japë një sqarim se përmendi astriti që kemi 177.133, do më hënë total 70%, por të sqaroj se këta punëtor nuk janë me kontratat shkputura. Gjithsejt 146.977 janë punëtor të cilët kanë qenë të punësuar dhe tani aplikojnë në masën tre që është si mbështetje financiare për shoqëri tregtare që janë në vështirësi financiare, si pasoj e rënjes e veprimtarisë të tyre për shkak të situatës e emergjencës. Pra, këta janë ndiku direkt ose indirekt, por nuk ka shkputje kontrate këtu. Vetëm se qeveria... Që kanë humbë... Po, e ndëgjoj se kanë vështirësi... Po, por e ndëgjoj se sektorin e ndëgjoj që kanë... Ashtu janë deklaru që detyrohen t'i largojnë nga puna. Po, sektori thot që 80% është... Kurse kur e shok këtu sa është shkput, fatmirësisht, ndoshta edhe nuk janë deklaru, nuk e di, masa 14, që është përshkëputje të kontratave, është numri vetëm 1.549 punëtorë. Nuk kemë ma shumë me shkëputje të kontratave që janë deklaru dheri sot. Do shta deklaruhen ditët në vijen. Zonja Ministre, shku ti kanë deklaru, se ti këshin deklaru, atër e këshin hupë qatë 170 euro, për i këshin marrë vesh 130 edhe papa. Do më thonë, financiarisht, ka biznese që i kanë shkurtu numrin e punëtorve, po shumica janë tu i mbajtë, edhe o mirë kjo që janë tu i mbajtë, për kundër vështërsive të cilë ti kanë, edhe që kanë me i pasë. Ajo që farë është mirë me e ditë është që edhe momenti kur hapët bizneset, kur hapët ekonomia, kemi bo një hapë, do më do një këtë hapin e parë, dytin, tretin, është shtirë që kemi më këthy në atë kohën që farë kemi qenë. Është problemi i mungesës së parave, qarkullimit parave në tregë, është mungesë e likuiditetit kompanive dhe fuqis blerësit njerëzve, por në të njëtën ko është edhe mungesa e një farbet sigurie të qytetarve të cilët, do më thonë, kanë me shku me shpenzu, edhe me hargju, edhe me shku edhe kur qenë në restoranet, do më thonë, ajo që ka unë peshoq që kemi me pas ramje qarkullimit, shumë bizneset rizikume, të cilët kanë me mundu me mbjetu, edhe në kohë normali neve na kanë falimentu bizneset, edhe ajo kanë me ndodhë, kanë me riorientu në aktivitetet tjera, por ajo që farë është me rëndësi është me qenë një reagim sa ma i shpejt, që edhe me pare të mjaftushme, me mjete të mjaftushme që kjo faza kalimtare, se unë mendoj se spaku ka me na u vyt 6 mujt dit me u stabilizu nga krejt që kjo si një shok që je kemi përjetu si ekonomi edhe si biznes. E mos të flasim për sektorin e gastronomisë, cili unë mendoj që ka me vyt kohë me ardhë, sepse ka me punu me kapacitete të restriktive, njerës kanë me hezitu, po fakti automatikisht dhe më do me 50-60% ka me zvuglu kapacitetin, njerës kanë me hezitu, me dalë, me u bo bashk, të eruit shëndetin, ti po eshe veç kylirimi brenda jave, na dy dit kemi rritjet numrit edhe me të vërtet një shqetësim të gjithë qytetarët. Na kishim për këtë periudhë, po flasim për këto humbjet ekonomike për 2 muaj e gjysë, eventualisht rreth 3 muaj që jemi në këtë situatë, por eventualisht nëse do të vazhdoj edhe sezoni verës, atëherë humbjet do t'jenë më të mëdha, sa jemi net përgatitur si Republikë e Kosovës për ta tejkaluar këtë gjendje. E të mos flasim për një valë të dytë që epidemiologët paralajmërojnë në sezonin e vjeshtës. Pikërisht, jemi shumë vedishëm si qeverisës, sidomos sektorët që kanë mas shumë të punëtorë jo formal, gastronomia, ndërtimtaria, kanë humbjet e mëdha, dhe nuk e di sa real janë duke u deklaru punëtorët që kanë qenë pa kontrata.
nuk e dim nivelin biznes punëtor se si është duke u transferua. Dhe ajo mund të ketë një rrezik, mund të ketë edhe ndoshta fatkeqësisht mund të ketë ndonjë manipulim. Por kur kthehemi te mbështetja ekonomike më mirë te thras, në rast se kemi humbjet e mëdha, ne duhet të shikojmë të gjitha mundësitë dhe alternativat që i kemi, qoftë si garantues me bankat, vetëm se kemi kriju grupin që e përmenda, me Bankën Qendrore, me Ministrinë e Financave, me ekspert, të cilët janë nesër për shembull kanë takimin e parë që do të kenë mundësinë e diskutimit të alternativave se si banka të vi me likuiditetin që ka, të ndihmoj bizneset që s'kan likuiditet. Fatkeqësisht ne kemi trashëgu komunitetin e biznesit me jo likuiditet. Për 20 vite që kemi biznes për i pas luftës, unë e kisha dashë si Ministre Ekonomisë të shoh një biznes shumë likuid, të trashëgoj një biznes shumë likuid, por ne kemi trashëgu situatën me biznese para pandemis me likuiditet në numër ditësh. Kjo është fakt dhe besoj që pajtoheni gjithë sot me mua se problemet e 20 viteve nuk mendoj që mundemi me zgjedhë ne me pakon e rimëkëmbjes apo pakon e mbështetjes apo pakon e financimit, si do që të thrasim, direkt që është për bizneset. Unë nuk parasho që ajo do t'i zgjedhë gjitha problemet e 20 viteve, sepse është shumë e vështirë të presim ne nga një pako që po mundohet qeveria kurti ta dizajnoj me bankat, me huamarje, me mundësit që tash nuk e di si do të vim në konkludim mas miri, mas diskutimeve që do t'i kemi me ekspert, me bankat, po ashtu, se në qëfar konkludimi do të vim është krejtësisht prej diskutimit në tavolin me ekspertizen që do t'a kemi në tavolin, me të dhanat, me anketat, me informatat e përditësuara, nuk mund bazohem në anketat e vitit 2012 ose 2013, absolutisht, ndoshta as vitit 2018. Unë kam inicu që nivelin e ministrisë bashkë me agjensionin e statistikave të kemi edhe një anket direkt për i ministrisë sonë. Sa do të zgjatë ajo, do të shohim sa mundet agjensioni për statistikat të analizoj këtë dhe të merë këtë analizë, por janë shumë të mirë priturat. Të gjitha inputet që janë, sidomos analizat që zonja Besa veç i paska analizu disa biznese, po ashtu edhe odat ekonomike tjera, akter tjerë të bizneseve, të industrive, e di se janë aktiv me anketime. Dhe kjo në ndihmon shumë, sepse i triangulojmë të dhanat, ose i analizojmë të dhanat se si vjen kjo e dhanë nga sektori privat direkt, si nga agjensioni dhe po ashtu edhe nga historia që i kemi trashëgu me likuiditetin e bizneseve. Dhe gjithë kjo duhet të vjen në një shqyrtim në tavolin, dhe të vjen në një mundësin matë mirë që si është matë mirë i të veprojmë në këtë ko. Nuk do t'jetë diçka shablon, absolutisht jo, do të mundohemi të kemi shumë kujdes, do shta kryot kështë kuptime që o kryu një grup këtu një grup aty, po qëlimi është si cili grup të indihmoj grupit tjetër. Ne nga ona ekonomike, indihmoj Ministrisë Financave me pikturën e qartë për ekonomi, respektivisht për industrit, për pikturën e tyre se si janë sot me gjendjen me pandemi, kurse Ministria Financave shikon mundësit monetare, fiskale, se si të ndihmoj ekonomin. Pra ndaj, gjdo konsultim me biznese, gjithë përfshirës tjetë dialogu është aq ma mirë, dhe duhet sa ma shpesh të takohemi edhe të sjelim jo vetëm debat, jo vetëm kundërshtime njëri me tjetrin, nëse ndodhë ndë njëherë, se është e arsyshme të kemi edhe debat konstruktiv, shumë mirë duhet, por unë po pres të kemë sa ma shumë piktur me të dhana, me statistika, që të regon konkretisht humbjet ku janë, si janë. Dhe me thonë, kemi shumë sugjerime që pranoj edhe i mirë pres, edhe shumica e sugjerimeve nga bizneset vetëm që janë adresu, jeni edhe ju prezent këto që janë adresu shumica për i tyre në pakon e parë, por kur të vim të pakoja e dytë, ne duhet jemi shumë konkret me humbjet ekonomike, sepse para meje, sot, si Ministrë i Ekonomisë, kam shumë informata që është gjendja shumë pesimiste, kam shumë informata që është gjendja shumë optimiste, kurse nuk e kam ende informatën reale. Edhe une e parandjej informatën reale kemi, sepse s'kemi likuiditet, i kam parametrat, s'kemi likuiditet, kemi shumë humbjet kontratave, ose jo kontrata, s'kan pas as pak kontrata punëtorët në sektor që janë të sektorit ndërtimtaris gastronomis, që janë byllë dhe kanë psu humbje, edhe aty kemi humbje shumë të mëdha, kemi shumë humbje të mëdha edhe të prodhimi, pavarësisht që ne nuk i kemi ndalu prodhimet. Asë njëherë gjatë kohës pandemis nuk kanë qenë të mbyllura prodhimet, por prodhimi, sektori prodhimit, por aty ka ndodhë që prodhimi është dashtë të zvogloj prodhimin, ose të ndalë, ose të hudhë,
rezervën lëndën e parë që në këtë rast ka pas të prodhoj birën dhe s'ka mund t'a plasoj në treg dhe dash t'a kthejmë brapa t'a zbraz lëndën e parë që është dash të prodhoj birë në sasit ndryshme si pas kërkesave tregut, të cilat nuk ka ndodhë gjatë kohës pandemisë, për shkak se kemi pas mbyllje të veprimtarive gastronomike, po ashtu edhe ullje të shitjeve në markete kur ka qenë qarkullimi i qytetarve e tjera. E gjitha kjo është zinxhirë dhe ka humbje të mëdha, por ne duhet të gjejmë mundësinë sa më të mundshme të mirë prej qeverisë që të kemi mundësinë që të ndihmojmë edhe të mbështesim ekonominë, sepse vetë programi i qeverisë kurti është punësimi, respektivisht ekonomia, punësimi edhe të tjera, me një barazi, me një gjithë përfshirje, dhe ne duhet të mbajmë këtë program që kemi, duhet të jetësojmë. Duhet të kemi parasysh, po ashtu edhe sa i përket punësimit të i riu, të kemë gjitha mundësit edhe potencialit që i kemë për shembull për mes sektorit ICT dhe sektorve tjerë, që janë green për triun, që janë start-ups, që t'i ndihmojmë edhe ata se si të zhvillohen, duhet t'i zvullojmë rezultatet e tyne se ku ata mund të ndikojnë edhe të zhvillohen sa ma shpejt. Duhet punë shumë, janë planet afat shkurt edhe afat mesme, për tani të flasim, tash jemi duke folë për veprimin se si të ndihmojmë ekonomin për kohën pandemi, kurse planet afat gjata janë që t'investojmë sa ma shumë në resurset njërzore, po ashtu si faktor që është kryesor kompetenca për industri. Pikrisht ne kemi shumë vende pune që janë të zbrazura, nuk janë të mbushura përshka këtë mungeses e kompetences nga studentet që janë të diplomuar, nuk mund të zotrojnë atë kompetencë. Kështu që ka shumë problemet që kemi të rashëgu, duke fillu nga likuiditeti bizneseve, duke fillu nga mos përafrimi i programeve që janë përaftësit ose për kualifikimet nga fuqia punëtore për bizneset e tjera. Gjitha këto duhet të adresohen në programin tonë. Astrid, sa janë të gatshme bizneset për të përballuar një val të dytë, eventualisht të pandemisë, ashtu si që flitet për sezonin e vjeshtes? Po, shikoj, ajo është, na duhet gjithmonë të përgatitemi për skenarin më të keqë, e të lutemi që e të punojmë që dhe të delë skenari më i mirë. Që fëse kemi valë të dytë, si që përflitet në shtatorë të tora, atërë do tjetë një goditë jashtë zakonisht e ranë për ekonominë tonë. Ne jemi, vetëm nuk kemi fjellë dhe tëtë prej goditjes parë. Prej kësaj që për e kalojmë. Që për e kalojmë, shtu që dhe tëtë. Ne përshpesojmë dhe duhet punojmë që sa ma shpejt të kemi mekanizmat në fuqi për implementimin e fazës e dytë. Dhe tëtë janë shumë mekanizmat që unë besoj, ekziston vullneti institucioneve ndërkomtare, kemi Komisionin Evropian, kemi Bankën Botnore, Fondin Monetar ndërkomtar, që kanë shprej gati shmëri për ta përkra Kosovën, dhe tëtë me linja kreditore që dhe tëtë përdorëm për rimëkëmbje ekonomike. Ku du të fokusohemi na? Ne du të fokusohemi në shumë sektorë, dhe të shumë dimenzionali dhe të jetë kjo pako financiare. Në një ne kemi diskutu shpesh me Lindën edhe është një për rekomandimeve që e kemi jep, është du të ndryshohet ligji për prokurimin publik. Sepse qeveria në blerjet publike që një ndikon rrët 800 milion euro du të jep prioritet kompanive vendore. Dhe të në këtë rast, qarkullimi i parazë duhet metet në Kosovë, qoftë në sektorin e prodhimit, qoftë në sektorin e shërbimeve. Edhe na lejon kjo, po prap, reziku është se a mund të kalon diçka e tilë mrena kësaj situate politike që kemi me në parlamentin. Pastaj, shpenzimet kapitalit qeverisë, duhet vazhdohen, duhet planifikohen shpenzimet reja, qëfse nuk kemi pas plan të ndërtojmë banesa sociale, atërë duhet, kjo është momentumi që qeveria të ndani vëzgjet për ndërtimin e banesave sociale me ku dhëtë përdorin materialet ndërtimorit Kosovës, fuqia punëtore e Kosovës dhe të kompenzohet që ato humbjet që i ka ndodhë në sektorin e ndërtimit. Dhe thëtë qeveria tash të ka dorë menagjimin e ekonomisë. Më në thënë, deri sa gjithmonë në kalumën kemi thënë që neve na nevojitët sektori privatë
të jetë ai që udhëheqë sektorin më pak qeveria të në rastet të tila të emergjente, se cilin vend botës qeveria e merë timonin e ekonomisë edhe ajo duhet të vendosë edhe ti qëtë prioritetet së bashku me sektorin e privat, që ne jemi do të përfshim shumicën e grupeve që i përmeni ministria, si në sektorin e grupin punus me Ministrinë e Financave, si me Ministrinë e Ekonomisë, do të thëtë, së përmeni pjesën tjetër, se jemi shkurt me kohën, kështë që duhet të fokusomi në dy pika para se me përfundu, duhet të kemi parasysh. Ne me gjithë kush duhet të mbajmë konsumin, të jepim siguri qytetarëve të Kosovës, që do të kenë paga, që mos të kursejnë, të shpenzojnë, jo vetëm në ushqime dhe krejt, po edhe të bëhen mekanizma kredit buta për renovimin e shtëpisë e shumë gjanat tjera dhe likuiditetin e kompanime. Pra po them, duhet kuptojmë që sektorin ndërtimit nuk do të mund të mbjetën që si ka punu të kalumën ku honis projekti pa cash me kompenzime, ta jep i token, ma jep mi jep dyrt, mi jep këto, ajo nuk është funksionimi që ndrushëm edhe kjo për të regën kjo pandemi që shumë aktorë do të dështojnë përshka këtë modele që o përdorën kalumen. Qeveria e ka mundësin tash që të qëtë shtyllat për një ekonomi të tregut, ku është e bazume në formalitet dhe të gjithë të trajtojnë të barabartë. Jo dikush të shfrytëzon mundësit të deklarën nëse mos deklarën fitimin që ka ndodhë të kalumen. Po, zonja Besa? Isha ndërlidh me diskutimin e ministrës, me qenë se janë në fazën e pregaditjes me grupe punuse për pakon tjetër të rimëkëmbjes apo të konsolidimit ekonomik. Kemi rekomandime të shumë të mirë, po disa prej rekomandimeve më specifike që do të ishte mirë të kishit parasysh është me qenë se masa 10A ka kriterë shumë të rënda për disa sektor apo dhe disa biznese, sepse nuk do të thotë që gjitha bizneset i kanë më shumë së dhe të punëtor. Është mirë që këto kriterë të zbutën, po ashtu edhe një kërkes nga ana e bizneseve, diskutime me shoqata dhe me bizneset të këtyre sektorve, është që do të ishte një lehtësim të mos merë gjithë një parasysh edhe historia e huamarjes. Sepse për shkak të historisë e huamarjes, bankat i ndëshkojnë dhe nuk kanë mundësi për me u subvencionu. Kjo do të ndikonte pozitivisht në rimëkëmbjen e tyre. Dhe një kërkes tjetër prej dy sektorve është vazhdimi subvencionimit të qiras. Sepse edhe në sektorin e gastronomisë, sidomos në komunën e Prishtinës, shumica e bizneseve janë me qira dhe nuk do të kenë mundësi në një periudhë afatgjate të paguin qiran. Kjo do të ishte një infuzion i mirë për këtë sektor. Mirë po dhe në anën tjetër edhe sektori i ndërtimtarisë do të kishte mundësi për qëndru shmëri financiare, sepse ka bizneset e këti sektori që kanë shu me qira dheri në 10 prona në muaj, tash nuk kanë mundësi se nuk ka kërkes për qira. Edhe kjo një mas, po edhe masa tjera që është përmes pushimeve, tatimore, zbritjes e të vëshës, varsësisht prej sektori që kanë diku në bruto produktin vendor, në rritjen ekonomike, në numrin e punëtorve, mund të ndikot edhe në pushime tatimore, në zbritjen e të vëshës, apo për shkakun të sektorin ndërtimit është edhe lirime në tarifat për leje të ndërtimit, për shpëtimi procedurave të legalizimit dhe pranimit teknik, regjistrimit në kadastr të pronave e të tjera. Edhe pse nuk kemi bërë hulumtim të veçantë për ndërmarrësinë grave, për bizneset në pronësi të grave, në hulumtimin me gastronominë rreth 9.7% e tyre janë në pronësi të grave, cilat kanë probleme të mëdha, edhe në kushtet normale janë ballafaqume në ambient jo të përshtatshëm për bizneset, jo miqësor për bizneset e grave, që duhet gjithmonë të kemi edhe një diskriminim pozitiv edhe për sektorin e grave. Zonja Ministre, mund të merrem parasysh kërkesat e tila që përmande Zonja Besa në kuadër dizajnimit pakos 2 për këto profilet caktuara?
Pa tjetër, ne, unë si që ju thashtë në fillim, jam shumë mirë njohëse për çdo input dhe sugjerim që vjen nga akteret nga fusha e biznesit, sepse ju jeni ata që e njihni mas mirë i biznesin, ju jeni në kontakt për ditëshem me biznesin dhe me problemet e tyre, dhe sa ma shumë që kam studime me evidencë, me referencë, është ma mirë për ne si ministri, sepse e kemi një politikë berje në bazuar në evidencë. Kështu që i mora shënimet që ka Besa po propozon, por edhe një takim i mirë me Besën, do të ishte që ti shqyrtojmë këto mundësi edhe do të kemi në grupët punuse ne. Do të ftojmë pikërisht për industrinë e tekstilit, do të ftojmë shoqatën e tekstilit. Ma shumë të kemi fokus takime, se sa takime gjithë përfshirë, se që mund t'jenë do shtatë mira nga njëherë, për jo konkrete si kur dëshirojmë bisedojmë për një industri caktume. Shembull, kemi pas takimin koordinues për i Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, ku kanë ardhur disa sugjerime shumë të mira, por kur vjen puna te grupi punues për industrinë duhet të fokusohemi në focus group për industrinë konkrete caktuar, shembull industria e tekstilit ose industria e përpunimit drurit dhe të tjera. Kështu që do të jetë pjesë e grupeve tona punuese edhe Besa. Ju ndihmon me dhënë. Zonja Linda për të. Po duhet të thonë që pakoja si pako nuk do ta ketë efektin e vet, domethënë në aspektin vetëm financiar, kur po flasim sa duhet me qenë vlera asaj pako. Kjo pako duhet me qenë dizajnuar me aktivitete të caktuara edhe mbështetëse të reagimit monetar, fiskal, mbështetës, investues, me një strategji prej ku po nisëm edhe ku po dojmë me shku. Edhe, po du me përfundu këtë emision me një dozë pozitive. Qëto bizneset e Kosovës, të cilat kryesisht kanë filluar edhe e ka aktivitetin e kanë pas luftës në Kosovë, kanë filluar dhe kanë bjetuar në kurse tjerë zakonshme të të bërit biznes. Në një ambient pa kapital, në një ambient më munges të sistemit bankar me 100.000 probleme dhe të lashe. Edhe këto biznese realisht e kanë bajt këtë vend edhe e kanë pru që sot e kemi bugjetin qështë do qëtash me një 2 miliard e gjysë euro. Mendoj në kushte edhe në rrethana me të vërtet vështira. Edhe mendoj që këto biznese tona cilët e patën fatin mu balafaqu edhe me pandemin, diçka që se kemi prit edhe se kemi mendu kur, dhe më thonë, besoj se kanë me gjithë forcë edhe energji edhe kreativitet me të i kalu edhe këtë svit, sepse kanë të i kalu edhe faza ma të shtira. E roli shtetit është që me të vërtet tash duhet me indihmu. E ato unë jam e bindun në rend të parë për shkak të interesit tyre, por edhe për shkak të interesit shoqnisë, kanë me qenë konstruktive edhe kanë me gjetë modalitetin që sa ma shpejt me u këthy normalitet, me zhvillu biznesin e tyre, me i majtë punëtor të cilët edhe me kontribuun bugjetin e shtetit Kosovës. Unë ju falendroj shumë që ishit njësa person të koha i ku shumë shpejt, sepse kishim shkëpar të diskutojme edhe mbi gjitha kur flasim për humbjet ekonomike dhe iniciativat që duhet ndërmarë qeveria për të ndimuar sektorin privat, është diçka që po e presin të gjithë dhe janë kureshtar të gjithë të dinë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Faleminderit shumë, punë të mbarë, suksese. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues që shoqëruat me ne deri në këtë kohë. Takimin e radhës e lëmë të hënën e ardhshme nga ora 22:30. Miru pafshim.